Bashkimin Evropian. Çfarë është një pengesë sa i përket kapitullit të mjedisit, le të themi drejt që do të jetë një lezez për politikën tonë dhe do të jetë gjithashtu dhe një lezez për sa i përket marketimit tonë si një vend me politika të qëndrueshme në drejtim të natyrës apo të mjedisit tonë natyror. Çfarë efekti ka një projekt i tillë për ta rrisjellë në vëmendje të publikut dhe kur themi pezullim, çfarë nuk kupton kjo? Po bëj dy pyetje në një. Që të pezullohet ky projekt dhe ndërkohë të hartohen strategjitë në mbrojtje dhe më vonë mund të ketë një rikthim të projektit, pra një rishikim si pasojë një rishikim të projektit, apo zhduken e këtij projekti, pra anulimin total të tij. Fillimisht doja të bëja pak parantezë që ne si organizata shoqërisë civile, padyshim kemi ekspertizë të gjerë, le të themi, dhe ekspertizë shkencore sa i përket njohjes së zonave nga pikpamja natyrore apo dhe larmisë biologjike që zonat të tilla kanë. Dhe ne kemi kundërshtuar këtë projekt për arsye sepse ky ka një ndikim shumë të fortë, ndikim të pakthyeshëm, sidomos në larmin biologjike të vendit dhe të asaj zone ku ndërtohet dhe në habitatet e zonës ku ndërtohet. Gjithashtu ka dhe një ndikim në pasigurinë ligjore që jep për zonat e mbrojtura. Pra krijimi një precedenti që ne zonat e mbrojtura do t'i trajtojmë në këtë mënyrë edhe në të ardhmen. Pra nuk preket vetëm Vjosnarta, por nesër e pas nesër preket çdo zonë. Rekomandimi që ka ardhur për pezullimin e aeroportit është jashtëzakonisht shumë i drejtë sepse bëhet fjalë për një projekt i cili mund të sjellë ndikime të pakthyeshme. Në këtë rreth thanë që eksperti i pavarur, Komiteti i Përjashtëm i Bernës e ka vlerësuar që duhet të pezullohet për arsye që vazhdimi i tij mund të ketë ndikime të cilat nuk do t'i kthejmë dot më mbrapsh, pra ndikime në biodiversitetin dhe në habitatin e zonës. Pra, pas këtij pezullimi, sepse thuhet pezullim për arsye që duhet të ndërmarrë një fushat monitorimi sa i përket jetës së egër që ndodhet në zonë, një vëzhgim i gjithë procesit, pra një rinisje e këtij procesi konform rregullave të vendit ton, konform edhe konventave që ne kemi rënë dakord që në kryet herës që duhet i zbatojmë ato. Pra ky është një pezullim dhe më mbrapa ne besojmë fort që pas monitorimit të kësaj zone, duke ditur vlerat që ajo ka, ky projekt mund mos jetë i përshtatshëm për të ndodhur aty, por duhet të gjejë një alternativë tjetër më e qëndrueshme, si nga pikpamja e sigurisë së kësaj infrastrukture aeroportuale, si nga pikpamja e ndikimit që ka në biodiversitet apo në habitatin e zonës, i cili nuk ka vetëm rëndësi kombëtare, por ka dhe rëndësi ndërkombëtare. Për shkak të korridorit që krijohet aty apo jo. Pra aty është një nga pikat, le të themi, që kalon korridori Adriatikut, flyway, Adriatic flyway, si që mund të quhet ndërkombëtarisht, apo njihet në rrafshin e ekspertëve ndërkombëtar, që është një korridor jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm, sidomos për shpendët migratorë. Kryesisht shpend vegjël, shpend të mëdhej, të gjitha mallësive dhe shpend, ajo që është shumë e rëndësishme janë dhe shpend të cilët janë jashtëzakonisht të rëndësishëm, të rrezikuar.